Parashikimi i motit 1 tetor 2024, si do të jenë temperaturat, vranësira dhe kthjellime. Ditën e sotme pritet që vendi ynë të ndikohet nga kushtet atmosferike të qëndrueshme me mot të kthjellët dhe vranësira të pakta kalimtare gjatë orëve të mesditës, kryesisht në relievet malore të territorit. Era pritet jetë me drejtim veri lindje veri perëndim me shpejtësi nga 1.7 metër në sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare kryesisht në atë jugore Lugina 10-12 metër në sekond. Prezencë të mjergullës do të ketë në orët e para të mëngjesit.